Do të ndjekim tani disa Vox Pop, intervista të cilat Marsilda Qereti ka marrë qytetarëve të Tiranës se si do t'i kalojnë festat, çfarë dëshirash kanë ata për 2021-shin, por jo vetëm kaq, dhe një bisedë shumë interesante me një psikologe lidhur pikërisht me këtë stresin që na shkaktojnë festat në përgjithësi, po edhe këtë vit pandemia. Festat mezi po I presim, kështu që nuk besoj se kemi stres nga festat, por nga gjithë situata dhe mezi presim. Njëri ka stres dhe nga festat, se janë ato dhuratat e shumta që ti duhet I bësh njerëzve të afërt, shpenzimet e mëdha. Ndjekim intervistën e Marsit. Jemi në para këtë festave, por si ndikon kjo periudhë për të gjithë ne në gjendjen emocionale, duke marrë parasysh që kemi kaluar një vit të vështirë nga pandemia. Dhe këtu jemi me zënja Lenida Halili, që është dhe psikologja jonë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit. Shumë faleminderit që jeni pjesë e intervistës dhe doja ta nisja me pyetjen që si ndikon kjo periudha e festave, sa na ndihmon emocionalisht. Pak duke pasur parasysh, siç thatë dhe ju, edhe vitin e keq që kemi kaluar dhe nga gjithë 2020 mund të kemi shijuar maksimumi 2 muajt e parë ose 3 muajt e parë, të paktën ne si Europë. Kjo do të ishte pak çështje ambitor në aspektin pozitiv të gjithë ngjarjeve të këtij viti, edhe njerëzit kanë nevojë për të kaluar një kohë të mirë, pse jo, për të takuar me të tjerët, me bashkëmoshatarët apo edhe me të afërmit, por në këtë rast kjo do të ishte mirë të shmangej nga situata, por duke marrë parasysh që vendi jon ka kaluar edhe vështirësinë e tërmetit një vit më parë, kështu që janë bërë 2-3 ngjarje traumatike, të cilat kanë lënë goxha shenjë dhe ne jemi në një situatë kronike, le të themi, të ngjarjeve të përsëritura problematike dhe na duhet patjetër një periudhë festa që mund zgjas një javë ose edhe 2 javë që të qetësohen njerëzit dhe të kenë mundësi të rikarikohen me energji pozitive që ta nisin pak më pozitivisht edhe vitin 2021. Është e rëndësishme për mënyrën se si mund të organizojmë festat, një festë të madhe me disa njerëz familjarë ta më të ngushtë apo vetëm familja? Ideale do të ishte një festë e madhe me sa më shumë familjarë dhe pse jo që të ndajmë dhe eksperiencat edhe gjatë vitit, sepse kanë munguar kontakti fizik edhe kontakti social në këtë rast me bashkëfushatarët edhe me të afërmit. Por, siç është dhe sugjerueshme nga institucionet shëndetësore, mirë është që të mos bëjmë mbledhje të mëdha. Por e rëndësishme është të paktën të takojmë qofse kemi të sigurt që kemi kaluar Covidin edhe nuk kemi mundësi për të infektuar dikë gjyshrit apo të afërmit e tjerë, pse jo mund të mblidhemi edhe me 2 familje të vogla, le të themi. Sa na ndihmon kjo për situatën psikologjike dhe mendore për të gjithë pjesëtarët e familjes? Kontakti I individit me personat e dashur rrit gjasat që njeriu të ndihet më energjik, më pozitiv, çrohen hormonet e lumturisë, oksitocina, kontakti jo vetëm fizik, por edhe ndarja e eksperiencave, edhe e të folurit edhe për traumat. Në këtë rast është shumë çliruese për individin, pra të tregosh se si mund ta kesh kaluar ndoshta këtë gjithë situatë. Flas jo vetëm thjesht ta diskutosh me celular, siç e kemi bërë deri më tani, por edhe fizikisht të krijon më shumë ndjesinë e ngrohtësisë dhe individi ndihet më I lumtur edhe më I kuptuar nga të tjerët. Pra kontakti human është shumë I rëndësishëm dhe 2020-ën na ka munguar totalisht kjo gjë dhe kemi zëvendësuar shumë me teknologjinë dhe ka ardhur momenti që pse jo ta rivendosim këtë lloj marrëdhënie që duhet të ketë normalisht mes individëve. Prandaj dhe mendoj që sa më shumë të diskutohet, të komunikohet, edhe për situatën, nuk është pozitive që ne ta shmangim, të mos flasim vetëm për gjëra të bukura. E rëndësishme është të themi se si e kemi përjetuar, sepse ne mësojmë nga eksperiencët e të tjerëve, ndihmojmë dikush ka ngelur, le të themi, në një farë mënyrë pak I traumatizuar ose mund të ketë pasur probleme me ankthin, probleme me stresin, mund të jetë akoma I stresuar se mund të infektohet përsëri ose mund të infektojë dikë tjetër edhe ka ndjenja faji. Kështu që të gjitha këto mund të superojmë duke bërë një farë, në thonjë, terapi në grup që ne për shembull në psikologji e përdorim dhe në këtë rast ishte terapi familjare që të gjithë familjarët mund të tregojnë eksperiencën e tyre edhe pse jo të japin edhe mësim të tjerëve, por edhe mbështetje për ta kaluar ose edhe mbështetje për ato situata anksiozë që mund të kenë kaluar gjatë gjithë vitit. Mund të ndodhë që situata familjare ose grumbullimi dhe festat mund të sjellë dhe disa pasojë negative të disa persona nga që mund të kenë humbur një të afërm për shkak të situatës së Covid apo edhe për këta persona që kanë humbur dikë, kjo situatë festive mund të ndihmojë në lehtësimin e dhimbjes. Duhem parë nga të dy anët e monedës në fakt, sepse ekziston edhe mundësia që mund të ndihet I lënduar edhe ka mungesën e personave të afërt që mund të ketë humbur, por
por në një farë mënyrë i kompensohet nga dashuria dhe ngrohtësia që japin të gjithë tjerët. Ky vit na mësoi që të jemi më të dashur me të tjerët, besoj dhe shpresoj që të gjithë kanë marrë këto lloj mësimesh dhe mendoj që çdo individ që ka kaluar situata të vështira është i gatshëm edhe të jap mbështetje për personat e tjerë, por në të njëjtën kohë ta pranoj këtë lloj mbështetje dhe ne si popull shqiptarët e kemi pak të vështirë të shprehemi edhe të tregojmë ndjesitë tona emocionale. Ne jemi pak ekstremist, themi jam shumë keq ose jam shumë mirë, nuk kemi shumë gjëra neutrale. Ama ka ardhur koha që pse jo t'i emërtojmë edhe të shprehemi me mbiemra të tipit jam i lumtur, jam i kënaqur, jam i plotësuar ose e kundërta, jam i mërzitur, i trishtuar, i prekur, i lënduar, sepse janë mbiemra të ndryshëm që shprehin gjendje të ndryshme emocionale dhe të thoni thjesht jam i trishtuar apo i mërzitur nuk ke treguar eksaktësisht gjendjen emocionale që ti ke dhe të tjerët nuk din të japin të njëjtën mbështetje, siç të japin kur je i mërzitur, njësoj edhe të japin kur je anksios për shembull. Vitet e fundit ne kemi folur goxha për kemi dhënë rëndësi shëndetit mendor dhe individët janë bërë më të ndërgjegjshëm se sa e rëndësishme është të kesh një mendje të kthjellët edhe të ndihesh në paqe me veten në një farë mënyrë. Kështu që ka ardhur koha që të japim rëndësi shëndetit mendor pikërisht sepse shëndeti fizik ne po mundohemi ta ruajmë me distancën fizike apo nuk e di çfarë formash kanë zgjedhur njerëzit për të qëndruar shëndetshëm gjatë gjithë këtij viti, tani ka ardhur koha që të japim më shumë rëndësi edhe elementit emocional edhe pse jo kontaktet emocionale me të tjerët me forma të ndryshme, qoftë edhe me teknologji apo me mini takime të vogla, duke mbajtur rregullat, por që të afrohemi shpirtërisht më shumë. Po për fëmijë, duke marrë parasysh që dhe ata kanë pasur një vit të vështirë, izolimi, por dhe mësimi online, mungesa e takimit me shokët dhe shoqet. Si mund të ndikojë kjo periudha e festave? Besoj se për fëmijët do të jetë goxha pozitive sepse në përgjithësi gjithë familjet kanë tendencën të kushtojnë goxha vëmendje me anë të dhuratave. Të mos flasim për pjesën materiale sepse sigurisht jo të gjithë kanë mundësi të bëjnë dhurata ndoshta fëmijëve, por është element që unë do të sugjeroja ta bënin sado mundësi të kenë, sepse dhurata për fëmijët, për aq kapacitet mendor që ka edhe për ato lloj dëshira që mund të ketë një individ në një moshë caktuar, dhurata përbën një formë mirënjohje, vlerësimi, të tregosh që ai ka vlerë për ty si prind, në këtë rast fëmia ka vlerë sepse ty të plotëson jetën edhe i tregon i rrit dhe vetbesimin fëmijës në këtë rast. Kështu që mendoj se dhurata do të ishte një formë shumë e mirë për tu rritur ato gjendje emocionale. Duke marrë parasysh ju thatë pak në gjendjen monetare, por në thelb dhurata është një gjë pozitive që mund t'i dhurohet një personi dhe ta ndihmojnë në gjendjen shpirtërore, çfarëdo qoftë ajo dhuratë, qoftë dhe një gjë shumë e vogël. Patjetër, sidomos në qoftë se është e menduar, edhe që ti për shembull mund të dish që dikush ka nevojë për një element sado të vogël, me një vlerë monetare shumë të vogël, por që do ta bënte atë të ndihej i plotësuar apo ndoshta diçka simbolike, por që e lidh me një aspekt të profesionit që ai bën, të punës, të udhëtimeve që do të bëj, për shembull, mund të jetë goxha simbolike dhe mund të ndryshojë të paktën ditën, sepse ne nuk është se kemi në dorë shumë të ndryshojmë gjithë psikologjinë e individit, por pse jo të përmirësojmë elemente të ndryshëm të ditës ose të javës së dikujt dhe besoj se e kemi arritur qëllimin tonë. Ndoshta shumë persona që na ndjekin nuk kanë dashur të bëjnë një zbukurim të shtëpisë, dekorimin e pemës apo dhe të dritave. Sa e ndihmon atmosfera festive në gjendjen emocionale të një individi? Është ndihmues goxha i madh. Në fakt ne si kulturë vonë kemi përqafuar idenë e zbukurimit të pemës, së Krishtlindjeve apo edhe dhuratat mes familjarëve, kartolinat e dikurshme që shkruan, që kanë qenë goxha element të rëndësishëm dhe besoj se mund të rikthehen, pse jo, do të ishin element interesant. Por për ata që nuk e kanë vendosur pemën, ndoshta është akoma koha për ta bërë, sepse ka edhe disa ditë afër Krishtlindjeve. Është si gjithë procesi që të ndihmon edhe të përfshihesh emocionalisht me personin tjetër, por edhe me vetë atmosferën e festave, që tek blerja e produkteve që do të vendosësh në pemë, ose nëse i ke diku të grumbulluara në shtëpi, nxjerrja e tyre, pastrimi, vendosja, mbase të bërit të qenit kreativ pak në mënyrë si do t'i vendosësh dhe kjo gjë të çliron pak stres, ndoshta ose energji negative dhe ti e akumulon edhe e kanalizon energjinë pozitive në këtë rast edhe në përditshmërinë tënde në vazhdim dhe sidoqoftë do të jetë një element që edhe nëse ke një ditë të keqe në punë apo moti nuk është shumë pozitiv, mund të jetë mod gri
apo me shi, kur kthehesh në shtëpi të krijon ato ndjesinë e ngrohtësisë, sepse individi funksionon goxha me shqisa të parit, të dëgjuarit, të shijuarit. Në këtë rast, shqisa të parit lidhet me shqisa të tjera dhe duke parë një atmosferë festive, pse jo mund të shkoj në mendje që të lexosh diçka ose të shohësh një film për Krishtlindjet, apo të bësh një bisedë lidhur me objektivat e 2021-shit ose të flasësh me një shok që ndoshta nuk e folur dikur, por pse jo të pyesësh në vigjiljet Krishtlindjeve, për shembull si ka kaluar gjithë viti edhe të ndash eksperjenca dhe kjo mund të të afrojë më tepër emocionalisht. Dohet të ndalesh pak te stresi në fakt i zonjave që përgatisin tavolinën e Krishtlindjeve, por dhe të vitit të ri që përjetojnë stresin të jenë në kohë përgatitjen nëse do dalin gjërat e shijshme. Çfarë këshillash mund të kemi për këto dhe për familjarët që ndoshta mund t'i vinë pak në ndihmë? Kjo do të ishte këshilla, në fakt që pse jo ta organizojnë gjithë darkën e Krishtlindjeve të japin detyra specifike edhe fëmijëve të vegjël, ndoshta për shkak për të qëruar ndonjë perim apo për të ndihmuar në pjekjen e një ëmbëlsire apo paktën të bërit e pazarit të Krishtlindjeve të vitit të ri. Kështu edhe familja do të ndihet pak më e bashkuar edhe nuk bie gjithë peshat e gratë dhe të gjithë ndihen sikur kanë dhënë një lloj kontributi dhe në fund do ta shijojnë besoj më tepër edhe gjatë konsumimit të darkës, sepse pse jo mund ta shohin dhe fëmijët si një formë përforcimi që nëse konsumon një ushqim që ata e kanë krijuar, mund të japësh komplimenta që okay, e ke bërë shumë mirë dhe pse jo të rrisë edhe vetbesimin edhe përfshirjen në frymën familjare. Disa këshilla për të gjithë ata që na ndjekin se si të kenë festa më të mira, ndoshta edhe një fillim të vitit më të mbar. Mendoj komunikimi me persona që mund të jenë larg. Në Shqipëri kemi shumë emigrant, besoj çdo familje mund të ketë një person diku jashtë vendit dhe pse jo një telefonat me video mund të ishte goxha motivuese, diskutime për planet e vitit të ardhshëm, diskutime se çfarë kanë arritur dhe çfarë nuk kanë arritur gjatë 2020-s. Kjo mund të bëhet një lloj një orë ndoshta një diskutim me secilin pjesëtar të familjes, ku gjithë secili tregon vështirësitë që ka hasur, çfarë i ka pëlqyer nga ky vit, që pse jo të motivohemi që ta kalojmë edhe tek viti tjetër. Mund të shpërndahen kartolina ndoshta ose urime specifike të personalizuara, jo ato urimet standarde që bëhen për të gjithë njerëzit. Gatimi që është element po ashtu i rëndësishëm, mund të shikohet një film apo të lexohet diçka që të jetë për gjithë familjen, mund bëhet ndonjë lojë, nëse janë disa pjesëtar të familjes, mund të krijohen disa loja argëtuese për gjithë secilin, kështu që besoj se këto do të ndikonin pozitivisht. Po vendosja e objektivave për 2021-shin, sa e ndihmon një individ të kapërcejë një gjendje të vështirë emocionale? Mendoj që është një ndër elementet më zhvillues të individit. Unë personalisht i përkas ka shumë psikologjisë pozitive dhe është një element që ndikon tek mbarvajtja e gjithë vitit për një individ. Sigurisht objektivat nuk është të thënë që të vendosen vetëm në ditën e parë të vitit apo disa ditë përpara se të fillojë viti, por edhe të updatohen me kalimin e kohës. Një individ i cili ka vendosur objektiva, mban një agjendë, ka gjasa që të jetë pak më i përqendruar tek ato çfarë do të arrijë gjatë gjithë vitit. Edhe duke i ripar her pas here, ndoshta edhe i forcohen pak më tepër në memorie dhe pse jo, mund të shikojmë më tepër mundësi, sepse kemi përqendrim të vëmendjes në 2-3 objektiva dhe mbase ne kemi stimuj të përditshëm në shoqëri që ndoshta nuk i kishim vënë re sepse nuk e kemi të fokusuar orientimin tek ai objektiv dhe mbase një bisedë që mund ta bëjmë në një kafe me një mik tonin mund të na drejtojë drejt arritjes së një objektivi që ne nuk e kishim menduar se mund ta kishim të realizueshëm nga pikërisht nga ky mik që me cilin ne kemi bërë ndoshta biseda standarde ditët e tjera. Mund të fillohet me 5 ose 10 objektiva madhor, le të themi mund të rendisin sipas prioriteteve, ose nga më afat shkurtër deri më afat gjatët, ose nga prioritetet le të themi më i vështirë për t'u arritur, ose më dominanti nga gjithë objektivat edhe te më të thjeshtë që mund të arrihen me gjëra të lehta. Mendoj që do t'i sugjeroja që të vendosin edhe objektiva të thjeshtë, të tipit dikush për shembull që do të udhtoj dikush që do të bëjë një lyerje flokësh ndryshim në luk, dikush që do të ndryshojë punën dhe pse jo tek puna mund të specifikojë edhe çfarë profili do donte të shkonte apo në çfarë institucioni ka ideuar mbase se mund të jetë i përshtatshëm, dikush do të fillojë një shkollë të re, të bëjë një kurs kërcimi
base dhe këto gjëra të mos fokusohemi vetëm tek ato planet shumë të mëdha që mbase na formsojnë ne profesionalisht apo si individ, por edhe gjërat e vogla që në momenti që ti bën check që e ke plotësuar, të motivojnë që mbase ti arrish edhe këto të tjera dhe nuk duket ajo lista sikur nuk ke arritur asgjë në fund të vitit, që mbase një pres prej nesh e kishin gjatë 2020-s, sepse të gjithë ndoshta kanë vënë objektiva për udhëtime apo për të bërë gjëra jashtë standardes dhe izolimin ai pengoi, por duke vënë objektiva të vegjël të ndihmojnë që ti kur arrin të objektivat e vegjël ndihesh më i motivuar për të arritur edhe këto të mëdha. Dhe pse jo ti shikojmë çdo ditë ose të paktën një herë në javë në mënyrë që të na kujtohen edhe të na bëhen pjesë të stimujve të cilët ne i shohim edhe në shoqërinë përgjithësi. Është mirë që objektivat ti ndajmë, ti tregojmë dhe njerëzve të tjerë, apo është mirë që secili ti ketë për vete? Mund të diskutojmë me personat me të cilën kemi pak a shumë të njëjtën fushë ndoshta, sepse një objektiv që ka lidhje me profesionin tonë, mbase dikush tjetër nuk do ta kuptojë dhe nuk mund të të japë ndonjë sugjerim shumë specifik, dhe ndoshta mund ta ndash me një individ me cilin dhe ke energji pozitive dhe mund të ndihmojë në arritjen e këtyre objektivave. Çdo njeri ndoshta vjen një moment që arrin të kuptojë se cilët miq ka për një aspekt të caktuar të ditës, cilët miq ka thjesht për t'u argëtuar dhe është shumë okay, mund të kesh miq të ndryshëm për aktivitete të ndryshme që ti kryen gjatë jetës, kështu që pse jo ta kanalizojmë atë dhënie informacioni tek miq të cilët mund na ndihmojnë t'i arrijmë ose të paktën na shtyn për t'i bërë gjërat edhe për t'i arritur objektivat. Lenita, të falenderoj shumë për këtë intervistë. Faleminderit juve dhe festa të mbarë të gjithëve. Ne tani do kemi mundësi të ndjekim dhe voxpopet e qytetarëve, se si kanë vendosur ata të festojnë festat e fundvitit, por dhe çfarë dëshire kanë për 2021-shin. Ku t'i kaloni Krishtlindjet? Ku do t'i kaloj? Po, me familjen? Normal. Me familjen? Në shtëpi me familjen. Keni bërë plane dhe për vitin e ri? Kemi bë... Së shkoha me bë plane tani. Me virusin si është, plane në shtëpi vetëm. Ka 2 muaj, as hyp në autobus, as shkojmë punë në këmbë, vinë këmbë. Çfarë dëshire keni për 2021-shin? Ti ki ky virusi. Thjesht ta kalojmë me familjen, ndoshta jashtë Tiranës, besoj. Kufizimin orar ose dhe kufizimet e reja që ndoshta vendosen do ju pengojnë? Së besoj, nuk e besoj. I keni lënë vizitat që mund të bëhen me familjarë në datën 1 ose në 2, siç ndodh me traditën? Para shumë ka ikur kjo si traditë dhe s'besojmë nëse funksionon më ashtu. Cila është dëshira juaj për 2021-shin? Bëhet Shqipëria sa më mirë. Krishtlindjet të zakonshme, të mbërësira. Do jeni me familjen tuaj apo? Jo, për brenda familjes. Do shkonin te miqtë tuaj siç është zakoni? Jo. Pse jo? Por nuk për punë e pandemisë. Keni frikë apo doni të respektoni masat? Duam të respektojmë masat. Mos muremi për vete, të ruajmë vete dhe njerëzit tanë. Cila është dëshira për 2021-shin? Të jetë një vit i mbarë. Çfarë përgatitjesh keni bërë për Krishtlindjet dhe vitin e ri? Kemi dekoruar bredhen dhe ne festojmë vetëm vitin e ri, nuk e festojmë Krishtlindjet për shkak se jemi musliman. Dhe jemi nga Kosova. Keni vendosur ta kaloni vitin e ri në Shqipëri apo? Po, përkohësisht kemi ardhur ca ditë këtu, pastaj do kthehemi në Kosovë përsëri. Do festoni me familjen e afërt apo edhe me shoqërinë dhe me miqtë e largët? Për shkak situatës pandemike me Covid, do ta festojmë në familjen e ngushtë. Vetëm për të respektuar masat apo masat? Jo, nuk kemi frikë normalisht, se është një sfidë, është një virus që nuk e shohim, armiku është ai që shifet. Por për shtrujtur rrethin familjen, do të jetë ky vit do të jetë në mesin familjar. Në Kosovë, a ka ndryshuar disi tradita këtë vit për shkak të pandemisë, ndoshta edhe ushqimet në tavolinë, por edhe rrethi shoqëror me të cilën e kalojmë? Patjetër, ushqimet janë ato tradicionalet, nuk ka ndryshuar, por frekuentimi, vizitat, nejat, normal që ka ndryshuar dhe janë të kufizuar. Qoftë në kohë, qoftë në organizime. Cila është dëshira juaj për 2021-shin? Për 2021-shin të kaloj Covidi.